Ish drejtori i IT-s në policinë e shtetit Ervin Muço ka deklaruar se nuk ka kopjuar të dhënat e sistemit Teams. Ai deklaroi se ka bërë vetëm detyrën dhe i ka cilësuar si shpifje akuzat e prokurorisë. Gjykata i ka komunikuar ish zyrtarit të lartë vendimin e arrestit në shtëpi. Ervin Muça, ish drejtori i IT-s në policinë e shtetit, do të vijojë të qëndrojë në masën e sigurisë arrest në shtëpi. Masa ndaj tij u mor pasi ndodhet në hetim për hyrjet e paautorizuar kompjuterike në sistemin Teams. Muça u paraqit në gjykatën e Tiranës për vlerësimin e masës së sigurimit, ndërsa tha për media se nuk ka shkelur detyrën. E gjitha kjo është një spekulim mediatik. Gjykata e vërtetoi këtë, deklarohemi pa fashën. Ju lutem, për çfarë ju dini se nuk ka? Unë kam bërë thjesht detyrën, gabimi im ka qenë. A keni kopjuar të dhënat? Nuk ka kopjuar as të dhënat dhe nuk ka. Si pse keni ju transmetuar të dhënat? Pse keni? Po nuk ka, nuk ka lidhje kodi punonjës, sa është një kartë aksesi, nuk e ka. Është çështje e rezultatit. Janë të gjitha të bëra sipas procedurës sepse unë kam qenë titullar i atij institucioni. Askush nuk ka për askush. Muça mbajti të njëjtin qëndrim edhe para togave të zeza, ndërsa u kërkoi atyre të ndryshojnë masën e sigurisë. Në seancën gjyqësore, akuza e kryeqytetit tha se Muça në bashkëpunim me persona të tjerë, në 2 gusht të vitit të shkuar ka ndërhyrë në bazën e të dhënave të policisë së shtetit duke eksportuar të dhënat e paautorizuara. Këto veprime sipas prokurorisë janë kryer gjatë orëve të vona të natës ku personat e paautorizuar janë futur në godin me kodin personal të një punonjësi tjetër jo prezent. Ndërhyrja në sistemin Teams dhe eksportimi i të dhënave është konfirmuar edhe nga laboratori i prokurorisë së posaçme, që kreu ekspertim në kompjuterin e përdorur. Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar pritet të vendosë më 17 prill nëse dosja për ish kryebashkiakun e Durrësit Van Gjush Dako do të kalojë për gjykim apo jo. Dako u paraqit për herë të parë në seancë pas lirimit, ndërsa ka refuzuar të fliste për gazetarët. Ish-kryetari i bashkisë së Durrësit Van Gjush Dako është paraqitur në gjykatën e posaçme për seancën paraprake pas lirimit më datë 27 shkurt. Kjo është hera e parë që Dako shfaqet në gjykatë pas lirimit të tij. Pas daljes nga seanca, ish-kryebashkiaku nuk pranoi që të bënte asnjë koment për mediat. Ishte përgjigja ekspertëve para gjykatës në lidhje me projektin Promenad. A keni një koment? Një koment. Burime bëjnë me dije se brenda seancës ka patur debate të shumta sa i takon akt ekspertizës financiare për ndërtimin e shëtitores në Durrës. Nga akt ekspertiza rezulton që dëmi financiar është rreth 6.3 milion lekë. Të njëjtat burime konfirmojnë që në sallën e gjyqit Dako ka kundërshtuar akuzat e SPAK për shpërdorim të detyrës në dy raste. Të gjitha debatet lidheshin me dëmin financiar të shkaktuar bashkisë Durrës. Në fillim, dëmi ishte për llogaritur rreth 18 milion lek. Akt ekspertimi u bë për procedurën e prokurimit të shërbimit konsulencë për projektin e promenadës bregdetare dhe plazhin publik nga Bëryli deri në Curila, të cilës ju rrit vlera. Episodi i dytë ka të bëjë me ndërtimin e një pallati pa leje, teksa leja u aprovua pasi përfundoi ndërtimi, madje edhe pasi ishte marrë në dorëzim nga blerësit. Seanca e radhës është caktuar më 17 prill, ku pritet të vendoset përfundimisht nëse dosja e ish-kryebashkiakut Van Gjush Dako do të kalojë apo jo për gjykim. Tre ish-zyrtarë të bashkisë së Durrësit janë vënë në prangat e policisë. Ata akuzohet se kanë regjistruar një sipërfaqe toke prej 151 metra shkatëror me dokumenta të falsifikuara. Forcat e rendit kanë arrestuar edhe 2 personat përfitues. Tjetërsuan 151.000 m² tokë në Durrës, vije në pranga 5 persona. Si pas policisë, mes të arestuarve janë edhe ish zyrtar të kadastrës së këti qyteti. Bëhet fjalë për një sipërfaqet madhe toke në spital në lagje nr. 15 të Durrësit, ku me dokumentat të falsifikuara është përvetsuar nga 2 persona. Këta të fundit janë Lirim Xhameta dhe Dashnor Taulla, të cilët kanë falsifikuar vulla e dokumenta në mënyrë që ta përfitoni sipërfaqen e tokës. Nga hetimi rezulton se këta të fundit janë favorizuar nga ish zyrtar të kadastrës së Durrësit, mes tyre edhe ish drejtori i këtij institucioni, Leonard Kadrimi, ndërsa të përfshirë kanë qenë edhe 2 ish zyrtar të tjerë, Ardit Kërtusha dhe Gjovalin Ndoci. Pashtu janë shpallur në kërkim edhe 2 persona, ndërsa 9 të tjerë janë në hetim, mes tyre ish zyrtar dhe jurist të kadastrës së Durrësit. Mësohet se hetimi ka nisur në shkurt të vitit të kaluar, pas një denoncimi nga një person i cili pretendon për pronësinë e sipërfaqes së tokës. Dronët bajraktar do të përdoren për të monitoruar territorin për parandalimin e mbjelljes së kanabisit. Ministri i Brendshëm Tauland Balla tha se lufta ndaj këtij fenomeni është prioritet, ndaj pret rezultate konkrete në disa qarqe.
Nga java e ardhshme, dronet Bayraktar do të përdoren për monitorimin sistematik të territorit të vendit. Ministri i Brendshëm Taulant Balla në një prononcim për mediat tha se në fokus të veçantë do të jetë monitorimi ajror kundër kultivimit të bimeve narkotike. Fal edhe protokollit të bashkëpunimit me Ministrinë e Mbrojtjes dhe Shtabin e Përgjithshëm të Ushtrisë, ne do të përdorim edhe dronet Bayraktar, të cilët do të bëjnë një monitorim sistematik të gjithë territorit të Shqipërisë, me një fokus luftën kundër fenomenit të kultivimit të lëndëve narkotike, kryesisht kanabis sativa. Krahas zbulimit të kanabisit, dronet do të përdoren edhe për të luftuar fenomenin e ndërtimeve pa leje apo forma të tjera të krimeve mjedisore. Përveç droneve Bayraktar, në muajin maj pritet të nisë edhe kontrolli ajror i Guardia di Finanzas për evidentimin e parcelave me kanabis. Nga ana e policisë së shtetit, ndërkohë është hartuar një plan me qëllim goditjen e këtij fenomeni. Pjesë e planit të masave janë 12 drejtori të qarqeve, të cilat janë përgjegjëse për parandalimin e kultivimit, por edhe të ndalimit të personave të përfshirë në këtë aktivitet kriminal. Një arsenal armësh dhe një rast i mbajtjes së minave me telekomandë janë zbuluar nga policia e Tiranës. Në pranga kanë rënë dy persona, Ervin Turtulli, 45 vjeç, dhe Elorian Tanka, 44 vjeç. Turtullit janë gjetur gjatë kontrollit fizik dhe të banesës 5 armë zjarri, konkretisht një Kalashnikov, 4 armë gjahu, si dhe një sasi kokaine, 1 kg kanabis, krehra pistolete dhe municion luftarak. Ndërkohë, 45 vjeçari Tanka janë gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale 6 kapsola detonatore, 3 pako me lëndë të dyshuar plasës e dinamit, 3 mina të lidhura me mekanizma me aparat celular dhe 3 aparate celular. Prokuroria e Tiranës ka kërkuar konfiskimin e pasurisë së ish zyrtares së arrestuar Alda Klosi. Kërkesa drejtuar gjykatës përfshin mbi 500.000 euro kesh, një apartament, garazh dhe makinë, pasuri të cilat sipas organit të akuzës nuk kanë prejardhje të ligjshme. Paratë dhe valutat e sekuestruara në banesën e sanitares Rozeta Dobi dhe djalit të saj Javier Dobi sipas prokurorisë janë vjedhur tek banesa e shtetasës Alda Klosi. Më datën 19 mars 2024 gjykata e Tiranës ka deklaruar fajtore për fshehje dhe mos deklarim të pasuris Alda Klosin duke dënuar atë me 2 vite e 6 muaj burg. Ish zyrtarja ka përfunduar dënimin me 20 muaj dhe aktualisht është në mas aresti shtëpie pasi pohetohet për fshehje të pasuris. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj dhe ministri i Brendshëm Taulant Balla kanë firmosur një marrëveshje bashkëpunimi për rendin dhe sigurinë publike në kryeqytet. Ata kanë nënvizuar se këto masa janë të domosdoshme në një qytet ku gjithnjë e më tepër ka mbi popullim edhe për shkak të vizitorëve të shumtë. Një portofoli, një vrapusi. Rendi dhe siguria e komunitetit e zbatimi rregullave të qarkullimit rrugor në Tiranë ishin në fokus të takimit të kryebashkiakut Erjon Veliaj së bashku me ministrin Taulant Balla. Një skuadër e përbashkët, sepse misioni ynë është i përbashkët, edhe kjo skuadër që është skuadra Tirana, mes institucioneve që shërbejnë Tiranë, kryesisht atyre me uniform, është jetik për mbarvajtjen e punëve të qytetit edhe për nivelin e sigurisë që Tirana ka mbritur sot. Shteti është shtet, qyteti është qytet, turistët janë turistë dhe sot Shqipëria është totalisht europiane, fal një rendi dhe një sigurie publike e cila është pa cen, pa krahasueshëm ndryshe nga më parë dhe sot një model në të gjithë rajonin tonë. Ndërsa ministri i Brendshëm Balla tha se marrëveshja firmosur mes policisë së shtetit dhe Bashkisë së Tiranës prit edhe më tepër parametrat e sigurisë për qytetarët. Koordinimi më i mirë mes të gjitha agjencive lizbatuese po rrit efikasitetin ton në parandalimin e krimeve dhe në mbrojtjen e jetës qytetarve, duke na garantuar sot, sikur se e tha kryetari bashkisë, një nivel tjetër sigurie publike, duke e bërë kryeqytetin Tiranë si një prej kryeqyteteve me nivelin më të mirë sigurisë publike. Balla dhe Veliaj nënvizuan se edhe plani masave të marra prej disa kohësh pranë shkollave kanë dhënë efektin e tyre duke ofruar shumë më tepër siguri për nxënësit. Dalemi tek informacionet nga politika, vajza e ish-kryeministrit Sali Berisha ka deklaruar në një konferencë për shtyp se struktura e posaçme antikorrupsion kërkon të dieg të atit mandatin e deputetit. Ajo ka theksuar se prokuroria e posaçme është në urdhrat e qeverisë dhe synohet të goditet opozita në vitin elektoral.
Masa e sigurisë arrest shtëpije ndaj Sali Berishës ka si qëllim djegjen e mandatit të deputetit, thot Argita Maltezi në një komunikim për mediat ku të pranishëm ishin edhe përfaqësuesi ligjor të ish kryeministrit. Vajza e ish kryeministrit theksoi se duke mbajtur Berishën në masa e sigurisë, synohet të goditet opozita para zgjedhjeve të vitit 2025. Hetimi nuk ka 6 muaj, por ka 4 vjet që ka nisur. Kjo është një strategji e mirë menduar dhe zbatuar në mënyrë kriminale nga SPAK dhe synon vetëm humbjen e mandatit të Sali Berishës në parlament dhe goditjen e opozitës në një vit elektoral. Argita Maltezi tha se të vetmit persona që kanë shkelur ligjin janë Edi Rama dhe Taulant Balla. Ky fundit është dhe personi i cili bëri denoncimin për çështjen partizane. Të vetmit persona që në dosje janë provuar se kanë kryer vepër penale, janë Taulant Balla dhe Edi Rama. I pari për që ka konsumuar veprën penale të kallëzimit të rrem, dhe i dyti shpërdorim detyre si që është provuar me vendim gjykate që ka përcaktuar gjithashtu dhe dëmin financiar që i kanë ardhur financave publike si pasoj e veprimeve dhe mos veprimeve të Edi Ramës. Ish kryeministri Sali Berisha ndodhet në arrest shtëpie që nga 30 dhjetori i vitit të shkuar, pasi akuzohet për korrupsion pasiv në çështjen e privatizimit të ish kompleksit Partizani. Partia Demokratike ka njohur aleatët me propozimet e reformës zgjedhore, Oert Bylykbashi ka kërkuar koalicion me listat të përbëra të cilat duhet të jenë të hapura. Tryeza e Konfederatës së Opozitës kësaj rrallë u zhvillua në qytetin e Durrësit. Opozita e Bashkuar ka zhvilluar takimin e dytë këtë të premte në Durrës. Në fokus të kësaj tryeze, ku merrin pjesë krerët dhe përfaqësuesit e partive politike, ishte reforma zgjedhore. Oert Bylykbashi, i cili është pjesë e grupit të dialogut, theksoi se opozita do të punojë për rikthimin e koalicioneve me lista të përbëra. Koalicioni ka qenë një mekanizëm i cili këtë ka garantuar në të shkuar në mas të madhe dhe ne do të luftojmë fort për këtë. Por po ashtu jemi plotësisht për listat e hapur. Ndërkohë që koalicioni me listë përbërë është një listë e hapur e partive, zgjedh si ka të drejtë në të zgjedh partin që do, po kështu të ketë të drejtën të përcaktoj edhe kandidatin që do që të zgjidhet dhe të jetë përfaqësues i partisë përkatë. Propozimet e Bylykbashit u mbështetën nga kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu dhe të pranishmi në takim, duke theksuar se për zgjedhjet e ardhshme duhet të garantohet mbrojtja e votës. Primare janë koalicionet jo thjesht për interesin e opozitës, por se deformimi i votës dhe i përfaqësimit të votës në kuvendin e Shqipërisë është i dukshëm në favor të majorancës me prishjen e reformës zgjedhore. E bërë qëllimisht për të marrë mandate në tryezë, pa arritur që të marrë mandate në përmjet votës qytetarëve. Opozita të shkoj të përbashkohet në një aksion ligjor për të bërë mundur ndryshimet në kodin zgjedhore. Duhen marrë konsiderat vota e migrantëve, pa tjetër këthimi në majoritar dhe proporcional, si që ka qenë, se ne për të bërë një kod zgjedhor duhet shikojmë dhe eksperiencat e shkuarës. Përfaqësuesit e partive politike zgjodhën kryetarin e Partisë Agrare Ambientaliste Agronduka në detyrën e koordinatorit të Konfederatës së Opozitës. Drejtues të kësaj federate janë kryetarët e partive politike. Koordinatori merret me organizimin e aktiviteteve dhe pastaj të skedhullit të diskutimeve të çështjeve. Konfederata e opozitës u krijua më 16 shkurt të këtij viti me synimin e bashkimit të gjitha forcave opozitare para zgjedhjeve të vitit 2025. Do të ndryshojmë temën e informacioneve tona dhe flasim për zhvillimet nga ekonomia. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Seiko në javën globale të parasë ka deklaruar se janë rritur llogaritë në bankat e nivelit të dytë, ku 70% e qytetarëve kanë të paktën një të tillë. Ai bëri thirrje të bëhet kujdes nga mashtrimet online të transaksioneve. Kultura financiare përbën një domosdoshmëri për këdo, duke marrë në konsideratë ritmet e zhvillimit ekonomik, bankar dhe teknologjik. Në aktivitetin për javën globale të parasë për edukimin financiar të të rinjve, guvernatori Bankës së Shqipërisë, Gent Seiko,
pasi synimi është futja në kurrikulat arsimore të edukimit financiar, që në moshën e hershme. Zhvillimet bashkohore kanë rritur dhe rreziqet. Pra edukimi financiar nuk është vetëm për informacionin bazik, informacionin që duhet marrë që në rini, por kohët moderne kanë sjellë dhe disa rreziqe për qytetarët me në punën e tyre me bankat. To rreziqe vijnë nga puna, nga digitalizimi, nga modernizimi i pagesave dhe mirë është që të gjithë qytetarët dhe sikurse edhe të rritë, se pasi edhe të rritë janë më të ajornuar me teknologjinë e informacionit, të keni informacion sa më të mirë për rreziqet, pra të mos bien pre e hakerimit ose emailëve që janë phishing për të vjedhur, për të marrë kursimet e tyre. Sipas guvernatorit Sejko, ka një rritje të ndërgjegjësimit të edukimit financiar dhe kjo tregohet nga fakti rritjes së numrit të qytetarëve që kanë llogari bankare. 70% të qytetarëve shqiptar sot kanë llogari bankare, krahasuar me 3-4 vite më parë që ka qenë 40%, dhe ky numër vjen në rritje. Ndërkohë që dhe transaksionet financiare, transfertat dhe shërbimet e tjera financiare janë rritur konsiderueshëm për qytetarët shqiptar, pra që tregon që gjithë kjo punë që ne kemi bërë për përfshirjen edukimin dhe përfshirjen financiare po jep rezultate, por sigurisht që ne synojmë që këto rezultate janë dhe më të larta. Kjo ndihmon pastaj edhe qeverinë, Ministrinë e Financave veçanërisht për të luftuar informalitetin. Banka e Shqipërisë ka ndërmarrë një sërnismash konkrete për krijimin e një kulture të mirëfill financiare në shoqërinë tonë përmes aktiviteteve dhe botimeve edukative. Rritja e pagave në sektorin e arsimit dhe atë të shëndetësisë do të hyjë në fuqi më një korrik të këtij viti. Sipas Ministrit të Financave, sektori i arsimit do të ketë përfitimin më të madh. Gjithashtu ai ka bërë me dije se po punohet për një paketë të re fiskale që do të ndihmojë familjet me fëmijë në moshën 18 vjeçare. Sektori i arsimit pritet të ketë mbështetjen më të madhe nga arritja e pagave, kështu bëri të ditur Ministri i Financave Ervin Mete, i cili tha se efektet do të nisin nga një korriku. Me rritjen e pagave që do të bëhet në qershor, sektori i arsimit merr mbështetjen më të madhe nga gjithë sektorët e tjerë. Me afro, kur të materializohet plotësisht vitin e ardhshëm, me afro 110 milion euro që shkojnë vetëm për pagat në sistem arsimor. Rritja akumulative, vetëm në dy vitet e fundit, shkon nga 35 deri në afro 60% për mësuesit. Ministri i Financave tha se duke qenë se vendi po përjeton një moment të mirë ekonomik, qeveria në qershor do të miratojë zbritjen e detyrimit tatimor për të rinjtë dhe familjet që kanë fëmijë nën 18 vjeç. Nëse një ri deri në moshën 29 vjeç do të punësohet, ne do t'i lejojmë që të ketë zbritje nga detyrimi tatimor vetëm për shkak të moshës, në mënyrë që të nxisim punësimin e tyre, ashtu siç do të lejojmë zbritjet posaçme nga detyrimi tatimor për fëmijët në kujdestari nën moshën 18 vjeç, sepse sigurisht dikush që merr të ardhurë dhe ka një apo dy fëmijë në ngarkim nuk është në të njëjtat pozita me dikë që i merr ato të ardhurë dhe nuk ka fëmijë në ngarkim. Sipas Ministrisë së Financave, grupet e punës janë duke diskutuar për masën e zbritjes për këto dy kategori, për të përllogaritur edhe paratë e munguara në buxhet. Edhe këtë vit pritet të ketë një rekord turistësh italian drejt vendit tonë. Media prestigjioze Corriere della Sera jep sugjerimet për destinacionet me plazhet më të bukura, ku këtë herë është përfshirë edhe Lukova. Edhe kjo verë nuk do të jetë ndryshe për Shqipërinë sipas së përditshme si italiane Corriere della Sera, pasi pritet të ketë sërish një dyndje të italianëve. Në Shqipëri plazhet e bukura nuk mungojnë dhe kjo është arsyeja pse italianët po zgjedhin të pushojnë këtu. Jo vetëm kaq, por vendi ynë ka kosto të ulët dhe turistët italianë do të mund të pushojnë dhe kursejnë. Në ndryshim nga mediat e tjera, këtë herë si destinacion me plazhet më të bukura është përfshirë edhe Lukova. Për ekspertët e udhëtimeve dhe përdoruesit e rrjetit social TikTok, Lukova dhe Ksamili janë dy plazhet në rivjerën shqiptare ku turistët do të gjejnë detin e kristalt. Media e madhe italiane thotë se ka shumë arsye pse italianët po zgjedhin të vizitojnë Shqipërinë gjatë këtyre viteve të fundit. Kurioziteti për të vizituar një vend më pak të njohur afërsia me Italinë, por edhe fakti që është një destinacion mjaft i lirë në krahasim me çmimet shumë të larta në destinacionet e mbi populluara me njerëz. Shqipëria ofron plazhe të bukura dhe të pastra, pamje që të lëm pa frymë
Peisazhe pothuajse të pacënuara, një det të mrekullueshëm, kuzhinë të shishme, jetën e gjallë të natës, por edhe një mikpritje të ngrohtë. Via Bregdetare Shqiptare shtrihet në 363 km dhe pothuajse të gjitha plazhet janë magjepsëse. Koha me dietë dhe temperaturat larta pritet të arrin deri në 33 gradë Celsius gjatë kësa jave. Ky është parashikimi i sinoptikanëve të cilat do të finalizohen në fundjavë. Pritet që të ketë dhe prezencë të pluhurit nga Saharaja. Kjo fundjavë prillit pritet të jetë e përshtatshme për plazh, pasi moti do të jetë me diellë dhe temperatura të larta të cilat do të shënojnë mbi 30 gradë Celsius. Fundjavë do tjetë me temperaturat të larta, ku pritet të mbetet në maksimum i rreth 32 grad Celsius ditën e shtunë, ku do të kemi rritje të temperaturave të ajtën për qashet e Shkodrës dhe të Tiranës, duke bërë që dhe ato të shkojnë shumë pranë vlerave 32 grad Celsius, via Bregdetare do të ngjitet nga 28 deri në 31 grad Celsius. Por jo vetëm dita e shtunë, edhe dita e dielë do të sjellë rritje të temperaturave të ajtën në orët e para të mëngjesit edhe gjatë mesditës, duke bërë që maksimumet të ngjiten në vlerën 33 grad Celsius, duke bërë që të kemi temperatura deri në 13 gradë më të larta se sa vlerat normale për sa i përket këtij muaji. Sipas parashikimeve të MeteoAlb, në fundjavë pritet të ketë prezencë edhe të pluhurit saharian. Në fakt, gjatë kësaj fundjavë të kemi edhe prezencë të pluhurit saharian, pasi pritet që në territorin shqiptar dhe jo vetëm, në pothuajse gjithë mesdhemën të kemi prezencë pluhurin, pasi kemi aktivizimin e masave ajrore me origjinë nga Afrika, duke bërë që të prekin edhe vendin tonë duke sjellë këto pluhurin saharian. Javë ardhshme, si pas parashikimeve të sinoptikanve, pritet të ketë rreshje shiu, ndërkohë që edhe temperaturat do të pësojnë ullje. Do të ndryshojmë temën e informacioneve tona dhe flasim për të tjera zhvillime. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Ferizaj të Kosovës pas ditën e kësaj të premteje. Ish bashkëshorti ka vrarë gruan 21 vjeç ndërsa ka plagosur edhe vëllain e saj të mitur. Ngjarja ndodhi pranë qendrës së punës sociale ku autori kishte marrë fëmijën nga ish bashkëshortja. Një 21 vjeçare është vrarë dhe vëllau i saj është plagosur në Ferizaj. Durasi dyshohet të jetë ish bashkëshorti i saj, i cili është arrestuar nga policia. Vrasja raportohet të këtë ndodhur jashtë objektit të qendrës për punë sociale, ku durasi kishte marrë fëmijën nga ish bashkëshortja. Ka reaguar kryetari i Ferizajt Agim Alio. Të tronditur thellë, morëm lajmin se pak minuta më parë një bashkëqytetare jona është shëlluar për vdekje nga ish bashkëshorti i saj. Autori ka plagosur edhe vëllain e viktimës. Viktima dhe autori po merrnin shërbime pranë qendrës për punë sociale në Ferizaj, në kohën që autori ka shëlluar mbi viktimën dhe vëllain e saj, si dhe ka kërcënuar me armë dhe punonjëse në këtij institucioni. Autori është arrestuar nga policia e Kosovës në Ferizaj. Presim nga institucionet e drejtësisë që pas hetimeve me forcën e ligjit t'i japin dënimin e merituar autorit. Ndërkohë në Prishtinë, orët e hershme të mëngjesit ka ndodhur një shpërthim me granat dore. Nga ky shpërthim janë dëmtuar së paku 6 vetura, kështu ka konfirmuar për TV-Tlan policia e Kosovës. Nuk raportohet për të lënduar. Një nga veturat e dëmtuara është edhe e reperit Agon Abdullahu, i njohur me Novkën Noga. Madje dyshimet e para janë se pikrisht vetura e tij të ketë qenë cak i sulmit. Plasim për zhvillimet nga bota, FBI ka ngritur alarmin se Shtetet e Bashkuara të Amerikës rrezikohen nga një sulm i ngjashëm terrorist si ai i Moskës. Rreziku vjen nga grupe ekstremistësh të frymzuar nga lufta izraelite në Gaza. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë vendosur nën alarm pasi një sulm terrorist si ai i Moskës rrezikon të ndodhë në vend. Alarmin e ngriti drejtori i FBI-s Christopher Wray përpara përfaqësuesve të Komisionit të Dhomës së Ulët të Kongresit që merret me ndarjen e fondeve për agjencitë federale. Kemi një shqetësim në rritje për mundësinë e një sulmi të koordinuar në vendin tonë, të ngjashëm atë që ISIS-K kreu në një sallë koncertesh në Rusi disa javë më parë. Sipas tij, rreziku vjen nga grupe ekstremistësh të frymëzuar nga lufta izraelite në Gaza, të cilët i shohin aktet e terrorit në Shtetet e Bashkuara si mundësi për të hakmarrë ndaj Izraelit.
Drejtori i FBI-s kërkoi shtim të fondeve për të rritur aftësitë gjurmuese të agjencive që ai drejton përballë kërcënimeve terroriste. Zbulimi amerikan ishte i saktë në parashikimin e sulmit terrorist në afërsitë të Moskës, por paralajmërimi i tyre nga Shqipëria si dhe nga vende të tjera ra në vesh të shurdhët, pasi autoritetet ruse nuk e morën parasysh për shkak të armiqësive në rritje mes dy fuqive botërore për shkak të luftës në Ukrainë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës parashikojnë që Irani të ndërmarrë një sulm kundër Izraelit, por jo i për masave për ta tërhequr Washingtonin në luftë. Irani sinjalizon Washingtonin se do t'i përgjigjet sulmit të Izraelit ndaj konsulatës në Damask. Mesazhi u përcoll nga ministri i jashtëm iranian Hossein Amir Abdullahin, gjatë një vizite në shtetin arab të gjirit të Omanit, i cili shpesh ka vepruar si një ndërmjetës midis të Iranit dhe Washingtonit. Shtëpia e Bardhë ka përditur se Washingtoni nuk ishte i përfshirë në sulmin ajror kundër një komandanti të lartë ushtarak iranian në Damask dhe ka paralajmëruar Iranin që të mos e përdor sulmin si arsye për të përshkallëzuar më tej situatën në rajon. Sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken ka mbajtur gjithashtu bisedime me ministrët e jashtëm të Kinës, Arabisë Saudite dhe Turqisë, duke argumentuar se përshkallëzimi i mëtejshëm nuk është në interesin e askujt. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë kufizuar udhëtimet për punojësit e tyre në Izrael mes frikës si një sulmi nga Irani. Ambasada amerikane ka përditur se personelit i është bërë ditur që të mos udhëtojë jashtë zonave të Jeruzalemit, Tel Avivit ose Beersheba. Nuk është e qartë se çfarë forme do të ketë kundër sulmi i Iranit si akmarrje, ku nuk përjashtohet as nxitja e palëve të treta, si dhe sulmet kibernetike. Nga ana tjetër, kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu shprehur se kush dëmton Tel Avivin do të marrë një përgjigje shumë të ashpër. Irani beson se Netanyahu synon të tërheqë Iranin në luftë, prandaj hakmarrja e tij mund të jetë e përmbajtur për të shmangur sulmet e drejtë për drejta në territorin Izraelit. Ish lideri opozitës ruse Aleksej Navalni ka shkruar një autobiografi për para se të vdiste. E veja e ti, Julia Navalnia, ka zbuluar ekzistencën e një teksti që rrethi i ti ngusht e ka mbajtur të fshehtë për vite me radhë. Libri do të publikohet në të paktën 11 gjuhë të ndryshme. Gjatë qëndrimit në Burg, ish lideri i opozitës Aleksej Navalni shkruajti një autobiografi para se të vdiste, e cila do të publikohet këtë vit. E veja e tij, Julia Navalnaja, ka zbuluar ekzistencën e një teksti që rrethi i tij i ngushtë e kishte mbajtur të fshehtë për vite me radhë. Në një postim në platformën X, ajo shpreh se autobiografia mban titullin Patriot dhe është shkruar në vitin 2020 pasi ai ishte helmuar nga ajo që mjekët perëndimor thanë se ishte një agent nervor. Kjo nuk është as pak ashtu si e imagjinoja, se Aleksej do të shkruante diçka të tillë. Mendova se do të ishim në 80-tët tona dhe se ai do të ishte i ulur në kompjuterin e tij pranë dritares dhe do të shkruante për jetën. Por gjërat dolën ashtu siç dolën, në mënyrë të tmerrshme dhe shumë, po shumë të padrejtë, tha Navalnaja. Libri do të publikohet në të paktën 11 gjuhë të ndryshme më datën 22 tetor të këtij viti. Sipas Julia, Navalni i pëlqente të kujtonte ngjarjet e jetës së tij si dhe të përshkruante fëmirin. Penguin Books UK e ka përshkruar librin si historinë e plotë të jetës së Navalnit dhe një thirrje nxitëse për të vazhduar punën e palodhur të tij për të cilën ai sakrifikoi jetën. Libri nuk ka gjasë të jetit disponueshëm në vendlindjen e Navalnit, ku autoritetet e shpallën të jashtëligjshme lëvizjen e tij si ekstremiste dhe akuzuan përkrahasit e tij si bashkëpunëtor të mbështetur nga SBA-ja për të nxitur revolucionin. Putin, muajin e kaluar, e quajti vdekjen e Navalnit të trishtueshme dhe tha se ai ishte gati t'u dorëzonte politikanin e burgosur perëndimit në një shkëmbim të burgosurish me kusht që ai të mos kthehej më në Rusi. Në fjalimin e parë në një takim të përbashkët të Kongresit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kryeministri japonez u ka kërkuar ligjvënësve amerikan të mbështesin Ukrainën pasi rrezikon të shëmbet nën agresionin e Rusisë. Ai ka paralajmëruar se sfida më e madhe me të cilën përballet bota vjen nga Kina. Ukraina rrezikon të shëmbet nën agresionin e Rusisë pa mbështetjen e SBA-s, një fatkeqësi që mund të forcojë Kinën dhe të ndezë një krizë të re në Azin Lindore. Në fjalimin e parë, në një takim të përbashkët të Kongresit të SBA-s, kryeministri japonez Fumio Kishida u kërkoi ligjvënësve amerikan të mbështesin Ukrainën në ndritjen e sulmeve intensive në mënyrë që fitoria të mos shkojë në duart të Putinit. I want to address those Americans. Dua t'u drejtojmë atyre amerikanëve që ndjejnë vetmi dhe raskapinën e të qenit vendi vetëm që kanë mbështetur rendin ndërkombëtar, pothuajse vetëm. E kuptoj që është një barrierë rënd të mbashmbisupe shpresat të tilla, edhe pse po ta shikon nga leadershipi juaj, nuk duhet pritur që SBA t'i bëjë të gjitha të pandimuar nga askush. Udhëheqja e Shteteve të Bashkuara është e domosdoshme.
Pa mbështetjen e tyre, shpreset e Ukrainës do të shemben në sulmin nga Moska. A i paralemëroj gjithashtu për programin bërthamor të Koreës së Veriut dhe eksportet e raketave që mbështesin luftën e Rusisë në Ukrainë, por sfida më e madhe sipas tij, me të cilën përballet bota, vjen nga Kina. Qëndrimi aktual i jashtëm i Kinës dhe veprimet ushtarake paraqesin sfidën e paprecedentë dhe më të madhe strategjike, jo vetëm për paqen dhe sigurinë, por për paqen dhe stabilitetin e komunitetit ndërkombëtar në përgjithësi. Lufta e padrejtë dhe brutale e Rusisë kundër Ukrainës ka hyrë në vitin e tretë. Siç e them shpesh, Ukraina e sotme mund të jetë Azia Lindore së nesërmes. Mes të tjerë, Kishida u shpreh se bota është një pikëthese historike, me lirinë dhe demokracinë në nënkërcënim, vendet në zhvillim që mbajnë më shumë fuqi ekonomike, si dhe ndryshimet klimatike dhe përparimet e shpejta në inteligjencën artificiale që po dëmtojnë jetën e njerëzve. Kërkesa presidentit amerikan Joe Biden për një paketë ndihme ushtarake prej 60 miliard dollarësh për Ukrainën ka ngjitur për javë të tëra, ndërsa shpresat arriten për një miratim më të shpejtë.